Unë jam Arta Marku dhe ju ftoj në bibliotekë. Përshëndetje dashur miqtë të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Maitrej nga Mircea Eliade, ky është libri për cilin do të flasim sot. Libri vjen në Shqipëri përkthyer nga Maniela Sota, e kam të ftuar në studio. Maniela, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Faleminderit Arta. Është një nga librat më interesant që kam lexuar së fundmi. Është një libër i botuar, me sa di unë, në 1933, pra gati 100 vjet më parë. Por ja vlen të qëndrojmë për të shpjeguar disa gjëra mbi këtë histori dashurie, mbi terrenin, mbi mënyrën se si konceptohet ajo në Indi ku zhvillohen ngjarjet. Përpara se të fillojmë bisedën, dy fjalë mbi subjektin. Të dashur miq, Alani është një djalosh, një inxhinier i ri, evropian që ka shkuar të jetojë në Indi. E prori atje, një inxhinier shumë i suksesshëm dhe një burr i pasur, e fton të jetojë në shtëpinë e tij, ku ai njihet me të bijën 15 vjeçare, Maitrejën. Në fillim fare kur Alani ka shkuar, ka krijuar një keqkuptim, ka menduar se në fakt ky burr që e ka ftuar të jetojë në shtëpinë e tij, kërkon ta martojë me të bijën, kështu mendojnë dhe evropianët e tjerë, miqtë e tij. Ky keqkuptim i krijon një lloj hendeku, pra e mban atë pak të distancuar nga Maitrej, por ky hendek ka përcehet dhe realisht midis Alanit evropian dhe Maitrejt indiane krijohet një lidhje shumë e fuqishme dashurie, një lidhje që shkëputet dhunshëm. Për këtë histori dashurie do të flasim me përkthyesen Maniela Sota. Maniela, është pra në bosh një histori e fuqishme dashurie. Letërsia gjithmonë i ka trajtuar një pjesë e mirë e librave të famshëm të gjitha korave. Në bosh kanë një histori dashurie që ka në fund jo dash të mirë, nuk ka një happy end, zakonisht nuk kanë një happy end. Sigurisht qëllimi nuk është për të përshkruar emocione ose për ta ngacmuar lexuesin me emocione, për ta trishtuar, për ta tronditur, por për ta bërë të mendoj mbi të gjitha ndoshta për konfliktin që ekziston brenda njeriu. Pra, tek njeriu, këtë histori dashurie tregon se tek njeriu është më lehtë të krijohen humnera sesa të ngrihen ura. Mbështetur ndoshta në këtë libër, por dhe në letërsinë në përgjithësi, pse njeriu është i prirur të shkatërrojë më shumë se sa të ndërtojë? Në fakt, dashuria e cila është edhe tema kryesore e këtij libri, është një nga ato dashurit, si që përmëndot edhe ju pak më parë, nga ato të pamundurat, nga ato të vështirat, nga ato të cilat kalojnë shumë pengesa, heri ka përcejnë, her mbeten aty. Kjo është një dashurimi dis dy njerëzve që i përkasin kulturave të ndryshme, botëve, kretë të ndryshme. Por, me gjitha të, dashuria e tyre ishte kaqe fort sa ata arritën ta përjetojnë atë deri në një farë dimensioni, madje vendosën edhe të fejoheshin së bashku, fshehurazi, duke patur vetëm qiellin dhe tokën dëshmitar, dhe pastaj rezultoi që paragjykimet e vendit, parimet, feja, të gjitha këto do t'i ndanin. Do flasim pak më vonë në mënyrë të holësishme, do ndalojmë te kultura e një vendi, ku zhvillohet një histori dashurie midis një vendase dhe një të huaji. Por përpara se shkojmë atje, un kam dëshirë të bëjmë një paralele, të bëjmë pak letërsi të krahasuar. Kur flasim për histori të pamundura dashurie, kur flasim për histori tragjike dashurie, para që na vjen në mendje është Romeo dhe Julieta. Mi po unë ndërkaq, teksa lexoja librin, më vinte në mend historia e dashnorit të Margarit Durasit. Ndoshta ju nuk e keni pasur të njëjtën ndjesi kur përkthehenit. Dhe do ta themi, ju jeni jo vetëm përkthyese e Maitrejt, por dhe njohse e Mircea Eliade, sepse keni studiuar gjatë shkollës tuaj që keni bërë në Rumani, në Mosgaboj. Pra, si thua, duhet jeni mfutur më thellë se sa një lexues e se sa një përkthyes. Gjithashtu, a mund të bëjmë një paralele, themi, a mund të merrem me tre këngjin Maitrej, Romeo dhe Julieta dhe personazhet e librit dashnorit të Margarit Durasit? Nëse bëjmë një krahasim midis tyre, në radhë të parë Romeo dhe Julieta e Shakespeare-it dhe Maitrej i Eliades i përkasin
ngjarjeve që janë zhvilluar në periudha krejtësisht të ndryshme kohore. Dhe nëse te Romeo dhe Julieta kishim një çift, vuajtjet të cilve shkaktohej ndjeshëm nga konfliktet, nga rivaliteti i dy familjeve shumë të pasura. Në rastin e prapë është konflikt edhe këtu, konflikt. Po, këtu kulturar. Kemi më tepër konfliktin e botës indiane me atë evropiane. Pra është një lloj tjetër. Dhe ishin paragjykimet, rregullat, parimet e vendit ato që ndalonin dashurinë midis Maitrejt dhe Alanit. Ndërsa tek Romeo dhe Julieta pra ishte krejtësisht arsye tjetër. Dhe tek Romeo dhe Julieta kemi një dramatizëm të fort, kemi një pasion tragjik që dhe vetë libri ka fundin tragjik. Ndërkohë që tek Maitrejt kemi nuk është tragjik sepse në fakt ata thjesht ndahen, pra nuk kemi humbje jete, nuk jo, te Romeo dhe Julieta, tragjik është tek Romeo dhe Julieta. Po, Maitrejt pse nuk është tragjik, sepse tragjik mund të quhet është një dashuri e prishur, ndërkohë që njerëzit të dashuruarit nuk e duan. Po, ato zgjodhën secili dhe në të vërtetë e vazhdoi jetën e tij megjithatë, pavarësisht me shumë dhimbje, me dhimbje që do të mbartej. Do thotë që fundi real dhe i vërtet në fakt është vetëm vdekja. Një dimension i till ka shumë kontekste, mund të interpretohet në mënyra shumë të ndryshme, por unë mendoj se pavarësisht temës universale që i lidh pra dashurisë dhe dashurisë së pamundur konkretisht, këto dy libra sa kanë atë të përbashkëtën që tham, aq edhe kanë një zhvillim ndryshe, stili i autorëve është krejtësisht i ndryshëm. Nga ana tjetër, Mirqa Eliade është mbështetur tek jeta e tij për të shkruar këtë histori, ndërkohë që Shakespeare ka patur arsye të tjera përse e shkroi Romeo dhe Julietën. Ndërsa Marguerite Duras gjithashtu është mbështetur te historia personale. Gjithashtu dhe e that edhe përpara meje këtë, pra kjo është e përbashkëta që do të përmendja unë midis Maitrejt dhe librit të dashnori, sepse të dyja këto libra mbështeten jo vetëm në jetën e autorëve të tyre, por dhe përshkrimi historisë, pra dhe situata pak a shumë, me gjithë diversitetet e saj, është në të njëjtën periudhë kohore, sepse pavarësisht autoria e shkroi shumë më vonë në jetën e saj, pra kur ishte e moshuar, i referohet pak a shumë të njëjtës periudhë kohore. Por një gjë që e dallon, besoj, librin e saj nga dy të parët që përmendëm, është fakti që në librin e saj dashuria nuk është thjesht ajo ndjenja e fort që krijohet midis dy njerëzve, por protagonistja e saj e shikon lidhjen e dashurisë dhe si një mundësi për të dalë nga skamja, nga vuajtjet e familjes së saj dhe për të gjetur një rrugë të re të cilën do t'ja ofronte i dashuri. Sigurisht, sepse nëse letërsia do të ishte një lloj, atë do lexojmë gjithmonë të njëjtin libër, kanë pika të diferencimit të gjithë librat. Por unë gjithsesi kisha gjithmonë në mendje këtë vajzën e vogël të Marguerite Duras, pra Marguerite Durasin e vogël. Kur lexoja këtë librin më vizualizoi. Letërsia e madhe, librat e mëdhenj të letërsisë së të gjitha kohërave, janë marrë me dashurinë e pamundur, me dashurinë e penguar. Asnjëherë, po thuajse, nuk më vjen në mendje një dashuri me fund të bukur, një dashuri ose me vazhdimsi, do me një dashuri e mundur, nuk e trajtojnë. Kështu ka ndodhur, siç thamë, me Romeo dhe Julietën, kështu ka ndodhur me Ana Kareninën, kështu ka ndodhur me Larën dhe Doktor Zhivagon. Dhe po mendoj, a është shkrimtari që ndalon te këto, apo dashuria në fakt, nëse nuk do të kishe pasur një ndërprerje të dhunshme, do të vinte gjithsesi, do të shuhej. Pra si e perceptoni ju dashurinë kur ajo mbetet e fuqishme dhe e fortë? Do thotë se është ndërprerë? Mendoj se nëse ju përgjigjem thjesht dhe shkurt, do të ishte ajo ndjesia që njerëzit duan të kenë atë që nuk e kanë, atë që nuk mund ta kenë, atë që nuk e arrin dot, një impuls shumë i fortë ky për njeriu, ose siç ka thënë Mark Twain-i që gjërat e ndaluara janë kaq shumë të dëshiruara dhe sharmante sa nuk përshkruhet dot me fjalë. Kur i ke pastaj e humbi kuptimin? Kuptimin ndoshta nuk e humbasin, po transformohen. Pra, intensiteti i ndjenjave nuk është i njëjtë.
Por, me gjithatë, është edhe një apo disa këndvështrime të tjera, do thosha, pse? Dashuria e pamundur është kaq e fortë apo zgjon kaq shumë ndjenja, sepse ndoshta protagonistët e dinë që mund ta humbasin njëri tjetrin nga çasti në çast, kështu që i duhet të luftojnë edhe për një takim të vetëm, edhe për një shkëmbim së bashku, duhet të vuajnë, duhet të përpiqen. Dhe ndoshta ndonjëherë është pikërisht dhimbja që lë gjurmë më të fortë se sa gëzimi. Atëherë kur dashuria është realizuar, kur të dyja palët i kanë të gjitha mundësitë ta shijojnë jetën së bashku, patjetër e shijojnë, patjetër ka dashuri shumë të bukura që kanë zgjatur gjithë jetën dhe kanë patur intensitete të ndryshme gjatë jetës, por sërish kanë qenë të bukura. Por këto të pamundurat apo të paralizuarat janë më tronditse tek fundit, janë më tronditse. Patjetër, dhe kanë gjithmonë pikpyetjen e të nesërmes, kështu që përpjekjet janë më të mëdha, enigmat janë më të mëdha dhe ndoshta këto janë ato që i bëjnë dhe protagonistët të përjetojnë këto ndjenja kaq të forta dhe të cilat i shtyjnë që të bëjnë çdo gjë që është e mundur për ta patur këtë dashuri. Kur folët për Romeon dhe Julietën, thatë folët për konfliktin midis familjeve që e pengonte lidhjen e tyre. Pra, ne mundemi ta kuptojmë pse ndodhe ajo ndarje, pse është e pamundur ajo dashuri. Kur flasim për Larën dhe doktor Zhivago, në sërish e kuptojmë. Është çështje kulture, pra ne jemi rritur në një ambient të tillë, ne dim se çfarë ka ndodhur me pararësit tanë, se si kanë qenë punët. Nuk e kemi shumë të thjeshtë ta kuptojmë pse Maitreji dhe Alani nuk mund të vazhdojnë lidhjen e tyre, pse duhet të ndërpritet dhunshëm lidhja e tyre për shkak të kulturës, për shkak të egzotizmit të një vendi që nuk e njohim. E tani duhet të qëndrojmë pikërisht këtu të na shpjegoni pak indin e librit të Mircea Eliadës. Në kohën kur u krijua kjo lidhje dashurie, ishte le të thuash dominues në Indi mentaliteti që nuk mundet të krijohet një lidhje midis një evropiani dhe një indiani, nuk mund të ketë martesë, është e pa imagjinueshme. Pavarësisht se në realitet ka pasur martesa ndërmjet evropianëve dhe indianëve, kjo ishte le të thuash si një sakrificë shumë e madhe nga të dyja palët, sepse evropiani asnjëherë nuk do të pranohej plotësisht nga shoqëria indiane, karriera e tij do të ishte e cënuar fetare apo për patjetër për arsye në ato vite India ishte e kolonizuar nga britanikët dhe indianët të gjithë njerëzit e bardhë i konsideronin si britanik. Pra, nuk ishte rëndësi pushtusit. Nuk ishte rëndësi se ishin nga shtet tjetër apo jo, konkretisht, pra, Alani ishte nga Anglia, apo ishte nga një vënd tjetër, dhe në të vërtet, pra, vetë Mircea Eliade, autori që ishte nga Rumania, pra, nuk ishte rëndësi. Rëndësi ka që ishte i bardhë, konsideroi pushtues. Pra, në këtë prizëm është, le të thuash, arsyeja përse lidhja e tyre nuk më vjen në mendje ato historit në kohën e luftës dytë botërore, të themi midis një francezi dhe një franceze dhe një gjermane që dukej si një sakrilegj e arsyeshëm. Pikërisht. Kjo ishte e para. Dhe situata tjetër ishte që vetë babai Maitreji, le të thuash, u ndje i tradhtuar sepse ai mendoi që u cënua lidhja që ishte krijuar aty si i zoti i shtëpisë me mikun që e mbante në shtëpi dhe në të njëjtën kohë dhe marrëdhënia midis vet Maitrejit dhe Alanit që konsideroi si një marrëdhënie familjare dhe që nuk duhet të kalonte në stadin tjetër. Pra, duhet të ndalojmë këtu, më duket shumë interesante se është prap përplasje këndvështrimesh dhe përplasje qytetërimesh, e thash dhe më parë, në momentin që inxhinieri Seni e fton Alanin të shkoj të jetoj në shpinë e tij, ai ja shpjegon, mund të shkoj të jetoj, ata mund ta mirpresin, ata kanë vend në shpinë e tyre dhe ky mund të kursej disa para, ska pse paguan qiran dhe kjo është një gjë shumë e mirë dhe praktike. Ai vetë mendon se ky po e kërkon qëllimisht enka sepse do ta martojë me të bijën. Shokët e tij evropian gjithashtu mendojnë. Një evropian mendon kështu. Dhe gjëja tek e cila nuk i ka shkuar në mendje është këndvështrimi i indianit. Ai dëshiron
ta birsoj Alanin, më vonë, Maitreja shpjegon këtë si thosh ide. Prindrit e mi të duan shumë, të duan si një birë, edhe mamaja dhe babai, edhe duan të të birsojnë. Çfarë do të thotë kjo? Edhe kjo lidhet pikërisht me moralin e vendit. Meqense ata e kishin pranuar Alanin në shtëpinë e tyre, kjo marrëdhënie duhej përligjur. Çfarë statusi ka Alani? Si mund të konsiderohet antar i familjes? Pra, meqense nuk kishin me të asnjë lloj lidhje farefisnore dhe ky ishte një djal i ri në mosh, atëherë mund të qëndronte kaq pranë fëmijëve të tij, vetëm me statusin e të qenit vllai tyre. Dhe besoj se kjo ka qenë arsyeja që ata insistonin për këtë. Dhe indirekt gjithashtu ishte edhe mesazhi që ai duhet konsideroj si vllai, jo ndryshe. Në fillim kam dashur një pem, i thot Maitreji Alanit, nga ato që i quajmë shtatë gjethe, është momenti kur dashuria në fakt është në kulm, pra ata e kam pranuar që e duan njëri tjetrin, dhe vajza, po të njëtë një bën edhe Alani, i vë situar zemrën në një pjatë, shikoje që farë kam bërë, shikoje cila është jeta ime, e drita nishme e një 15-16 vjeçare e në fakt, e o pas kësh dashur një pem. Dhe sërish të jemi të kultura vëndase, ata, me sa diu, në Indi, ende sot kanë kultin e pemës. Këtu dua të qëndrojmë duke në shpjeguar disa gjëra që po i hamensoj t'jen egzotike dhe të çuditshme për ne. Si që na pëlqen të themi, çdo gjë që është egzotike, përmban të panjohurën, përmban interesanten, përmban diçka ndryshe. Kulti i pemës është i shenjtë për të gjithë indianët. Ata e vlerësojnë natyrën dhe në mënyrë të veçantë pemën. E konsiderojnë atë, le të themi, e konsiderojnë të shenjtë, sepse është pikërisht ajo që i mbron nga dielli përvëlues në vendin e tyre, dhe është pikërisht kjo energjia diellore që transmetohet nëpërmjet pemëve dhe bën këtë vend të ketë lule të bukura, shumë aroma, shumë fruta. Pra, e konsiderojnë si diçka që i ndihmon të jetojnë, i ndihmojnë të kultivohen dhe të kenë këtë diversitet që ata kanë në ambientin e tyre. Në të njëjtën kohë, sa herë që duan të mbrojnë vendin e tyre, ata konsiderojnë se duhet i luten pemës dhe aty organizojnë ceremoni të ndryshme, madje kanë tradita, kanë valle të caktuara, kanë këngë të caktuara dhe indianët mblidhen rreth pemës dhe i organizojnë këto rituale së bashku, duke u lutur për vendin ku jetojnë, për të mbrojtur nga çfarëdo lloj situate pakëndshme që mund t'i rrezikojë vendin apo jetën. Pra, është një traditë e kultivuar prej shumë shekujsh dhe pema është gjithashtu një bosht kryesor dhe në budizëm dhe në hinduizëm. Prandaj ata i kushtojnë shumë rëndësi dhe për çdo gjë i falen pemës. Madje ata pemën e konsiderojnë si, le të thuash, si shpirt, ka një shpirt, e konsiderojnë pemën si një qenie të gjallë, që ka shpirt dhe në qoftë se e pret pemën, do me thënë se po vret një shpirt. Dhe nëse ndodhin rastet të tila, ata kryen një ritual lutjes të një pasnjëshme, për para se ta presin atë për të justifikuar po veprimin që do bëjnë. Në fakt, kam lexuar diku një informacion që në Indi, nëse dy pemë qëndrojnë bashk, rastësisht apo qëllimisht, ndoshta janë mbjellur, nuk e di, ata i martojnë. Pra pemët martojnë, njëri konsiderohet burri dhe tjetri grua dhe pemët i martojnë. Por kjo historia që tregon Maitreji, po dhe e motra ka pemën e saj, domethënë, është një kulturë aty, pra të gjithë kanë pemën e vet apo kjo është ajo poetë e ardhshme që më shumë flet për shpirtin sesa për trupin. Patjetër, ky është një idealizim i mëtejshëm i Maitrejit, sa dhe ajo vetë kur shprehej që herë më duke i vetja shumë naive, herë më duke i vetja te për filozofe. Pra, patjetër që Maitreji kalon për te të natyrshmes. Ajo fantazon, ëndëron, kërkon për sosmërin, dhe duke qënë vetë poete, ajo përpiqet që të gjejë gjithë kohës simbole të reja, ose të japi atributet të reja simboleve që tashme ekzistojnë në fenë e tyre. Jeton me poezin, jeton me metaforën në fund, dhe në të përditshme në saj, sepse është një nga poetet e rëndësishme.
indiane, do flasim pak më vonë për këtë gjë. Ju falut pak më parë për kolonizatorët. Pra, në vitet kur Mircea Eliade ka jetuar në Indi dhe ka pasur historinë e tij të dashurisë me Maitrejën, që në fakt është emri vërtet i vajzës që ai ka dashuruar, India ishte e kolonizuar. Vita më pas e ka fituar pavarësin. Nga ana tjetër, në libër flitet her pas here i shikojmë përballë dy, pra të huajt ose të bardhët dhe vendasit që nuk kanë, pra kanë një lloj si thosh shpërfillje ndaj njëri tjetrit, është një lloj racizmi. Janë racist të bardhët që jetojnë atje, një gjë me cilën ne jemi të prirur ta pranojmë sepse jemi e njohim pra çfarë është racizmi të bardhit ndaj njerëzve në ngjyrë. Por janë raciste edhe vendasit ndaj të bardhëve. Dhe mua më kujtoa një libër shumë interesant që kam lexuar nga Tahar Ben Jalloun, i cili është një shkrimtar maroken i naturalizuar francez. Ai librin e ka Racizmi rrëfyer vajzës time dhe ka shpjegime shumë interesante për racizmin. Ai thot mbi të gjitha aty që racizmi është një si thosh një shpërfillje me dy drejtime, pra nuk janë vetëm të bardhët që janë racist ndaj të zinjve, po janë të zinj gjithashtu që janë racist ndaj të bardhëve. Për këtë raport, tashmë në Indi, ose më mirë në Indi, në librit Maitrej, dua të flasim. Britanikët, kur kolonizuan Indin, i shikonin të gjithë indianët si një racë inferiore. Ka ndodhur në vitet 600, në mos gaboj, shumë herë dhe atëherë po ekzistonin. Po, dhe zgjati më shumë se 200 vjet kolonizimi. Dhe gjatë gjithë kohës i shikonin pra si një racë inferiore, të cilët kishin nevojë për të kultivuar dhe vetë britanikët duhet të çonin tek ata kulturën e tyre, duhet të çonin zakonet, veshjet, sepse i konsideronin të gjitha këto si të papërshtatshme ose si një nivel të ulët. Dhe ajo që i preku më tepër se çdo gjë indianët, ishin disa ligje që vendosën britanikët aty për të ndaluar fenë e tyre, të gjitha praktikat, të gjitha ritualet fetare dhe për të vendosur ata me fenë e tyre. Rjedhimisht pra, indianët u ndjen shumë të prekur të shtypur madje nga britanikët, sepse shikonin jo vetëm racizmin, si që thate dhe ju, nga ana e tyre, po shikonin të planin shumë dimensional që do të ndërhynte në jetën dhe në traditat e tyre. Dhe si rjedhim, pa tjetër edhe ata, duke i parë si shtypë, si kolonizator, pa tjetër që edhe ata vetë zgjodhen që ti përçmonin britanikët. Më kujtoa një detaj, kur Maitrej fillon të fantazojë për të ardhmen e çiftit, e thotë do shkojmë në vendin tënd, thotë që vërtet është një vend i huaj, por nuk është një lloj si të huajt që janë këtu. Ati do na trajtojnë mirë, nuk do na trajtojnë si të huajt që janë këtu. Shumë e drejtë dhe kjo dhe një përfaqësim në fakt dhe një simbol mjaft interesant në libër dhe që tregon shumë, sepse edhe pse indianët kishin ato bindjet e tyre, madje zhvilluan lëvizje pa fund, India u nda në shumë grupe në lidhje me reagimin e tyre ndaj britanikëve, ideja ishte që përsëri ata e pranonin se britanikët patën dhe një rol shumë pozitiv në vendin e tyre, sepse i ndihmuan që të zhvilloheshin, të përparonin, madje ka patur periudha të ndryshme dhe gjatë kolonizimit ku u ndje dukshëm ndikimi pozitiv i britanikëve dhe indianët apo grupet të caktuara të tyre filluan që edhe t'i pranonin, filluan të kishin një integrim në administrat pothuajse të barabartë. Megjithatë, sjellja midis të dyja palëve ishte përgjithsisht si përfaqësore ose formale. Pra gjithmonë kishte një rezervë, gjithmonë kishte diçka që i bënte të mbanin distancë nga njëri tjetri dhe të kishin ato përshtypjet ndonjëherë dhe ekstremiste. Në fund të librit, kur dashuria ndërpritet, pra imponohet nga babai Maitrej që kjo dashuri këtu duhet marrë fund, ndërsa Maitrej përpiqet që ta me gjitha mënyrat që ta mbaj lidhjen, ajo pëson dhun. Pra disa herë në libër thuhet që babai e goditi, babai e gjakosi, babai madje dhe mamaja është, si thua, nëse nuk e bën, është thjesht mërkuptuese ndaj kësaj. Çfarë ndodh në Indi
Cila është panorama, si tu ashtë, të drejtave të grave atje? Në gjanë më shumë Evropën, apo në gjanë më shumë e vëndet muslimane që janë, gratë janë tërsishtë izoluara? Po e filloj pikërisht me këtë botë kuptimin e tyre. Shpesher, indianët e konsideronin më të lehtë të martoheshin me një musliman, se sa me një evropian. Çfar tregon dhe disa afërsi që gjashmëri që ata kanë me njëri tjetrin, përsa i takon fanatizmit, rregullave, kufizimeve dhe në mënyrë të veçantë për gratë. Megjithatë, në vendin e tyre ishte, le të thuash, një mendësi e tillë që gratë janë të lumtura, pavarësisht këtyre kufizimeve, ky është pozicioni grave. Kështu duhet të jetë jeta e një gruaje, kështu që pavarësisht të gjitha këtyre kufizimeve që vendosen, të gjitha këtyre sjelljeve brutale karshi grave, nëse ndërmarrin iniciativa të caktuara në jetë, kjo është normale, sepse të ndodh me të, sepse gratë duhet të jenë të lumtura sipas këtyre rregullave, sipas ligjeve të vendit. Nuk duhet të marrin pjesë më tepër se sa duhet në vendimarje familjare, shoqërore, apo edhe politike. Shkurt, lirin nuk e njohin, prandaj nuk munden të gjykojnë lumturinë në liri. Madje gratë evropiane i quanin që janë fatkeqe dhe në lirinë e tyre. Lirin e tyre. Edhe disa nga personazhet e evropiane këtu që janë të lira në fakt, shikohen pak sa kështu shtrëmbër. Çdo histori dashurie ka specifikat e veta. Sigurisht edhe kjo e Alanit me Maitrein, por çfarë e bën e diferencon është fakti që Alani është shkrimtari dhe filozof i ardhshëm, jo vetëm rumun, por me një përmas ndërkombëtare, ndërsa Maitrei është Maitrei Devi, një shkrimtare e ardhshme në Indi, që do thotë që në atë moment ata kanë një marrëdhënie shumë ngushtë me librin, me filozofinë, me diskutimet e një niveli të lartë, pra dialogjit e tyre janë në një nivel të lartë që atëhere poetik, filozofik e kështu me radhë. Por unë dua të qëndroj megjithatë tek një personazh i cili nuk është personazh tipik, por vjen, është i pranishëm përmes Maitrei, dhe është Rabindranath Tagora, që është një nga, si thua, majat e piramidës poetike në Indi, por jo vetëm. Maitrei e adhuron. Madje në një moment caktuar të librit, kur Maitrei tregon historitë e shkuara të dashurisë, Alani tregon edhe këtë kutinë, një kutitë vogël ku ka një qime floku të Rabindranath Tagorës, që ishte atko rreth 70 vjeç, në mos gaboj. Ç'është kjo mënyrë, kjo marrëdhënie e kësaj vajze 15 vjeçare me poetin më të madh të vendit? A është një marrëdhënie e idhullit me idhujtarin? Si? Tagora, nobelisti i famshëm indian, ishte një figurë qendrore në të gjithë vendin. Të gjithë e njihnin, të gjithë e adhuronin. Dhe ai vinte nga një familje në të cilën ishte investuar për jati tyre, për të gjithë fëmijët, ishte investuar duke sjell poet, kompozitor, shkrimtar, dramaturg në shtëpinë e tyre, për të mësuar të gjithë fëmijët. Pra, të gjithë fëmijët i kishte të kanalizuar në fushën e artit. Dhe jo vetëm kaq, po familja vetë e Tagorës organizonte ngjarjet letrare të mëdha, një cikël të tërë zhvillimesh kulturore në vend, pra ishte një familje me një reputacion të jashtëzakonshëm dhe të gjithë fëmijët, pra dhe vëllezërit dhe motrat e Tagorës ishin personalitete në pikturë apo në fusha të tjera. Dhe vetë Tagora ishte një njeri jashtëzakonshëm, shumë i talentuar, i cili kishte shkruar romane, poezi, ese, ndërkohë kishte hapur ekspozita pikture, pra ishte një figurë shumë dimensionale, jashtëzakonshme, një talent i spikatur. Dhe në ato rrethet letrare të kohës, në të cilat merrte pjesë edhe vetë Maitrei,
Tagoria ishte personi për të cilin edhe baba i saj kujdesej që ajo të mbante kontakte, të zhvillonte biseda, sepse e konsideronte që Tagoria do të ndihmonte atë. Një prijës ideje për të formuar figurën e të bijës. Prandaj ajo kishte një lidhje shumë të ngushtë me të, lidhje të cilën e kultivoi gjatë gjithë jetës, madje dhe kur ishte e martuar dhe me fëmijë, ishte një periudhë kohore kur ato e ftuan Tagore në shtëpinë e tyre, pikërisht për t'i folur për udhëtimin e tij të gjatë në Evropë dhe në vende të tjera, në kontinente të tjera. Pra, ishte një lloj konsulte kulturore, ishte një lloj profesori për të, një mentor për vetë Maitrejin. Dhe prandaj, pavarësisht moshës, ajo ishte thjesht një lidhje, një komunikim me idhullin, siç e përcaktuat edhe ju. Por dhe dashuruar, sepse kaq e vogël nuk ka ditur mirë ta si thosh ta atë të ndajnë, atë tehun e briskut që e ndanë. Një dashuri platonike. Dashurin, po. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim për librin Maitrej të Mircea Eliades me përkthyesen Manila Sotën. Manila, disa herë tham që Maitrej është një rrëfim autobiografik i autorit. Ju e keni studiuar këtë autor dhe me siguri dini më shumë se sa subjekti, më shumë se sa libri, interpretimi libri dhe tjere tjere. Le të flasim pak për autobiografizmin, pra për jetën e futur në një libër. Në fund të fundit, pse vendosi ky shkrimtar që të rrëfente jetën e vetë? Atëherë, këtu po bëj një parantezë të vogël që të shpreh mirënjohjen time për Oriela Stafasanin, e cila më propozoi përkthimin e këtij libri. Ishte një surprizë shumë e bukur për mua, sepse Eliaden e kisha studiuar në fakultet, siç e përmendët dhe ju. Në fillim kisha vënë re se koleget e mia ishin mjaft apasionuara pas veprave të Eliades dhe Kolegët ishin vëndaset. Vëndaset rumune në universitet, po. Dhe kur fillova dhe unë të lexoj librat e tij si pjesë e programit të detyrueshëm dhe më tej vazhdova të lexoja dhe botimet e tjera të Eliades, u impresionova nga stili i tij dhe nga përmasat e rralla që të ofron një gjeni. Dhe kthehem tani tek autobiografizmi. Tek autobiografia e tij. Pra, mbasi Eliade u kthye nga India në Rumani, mori me vete ditarin që kishte patur, një fotografi dhe disa letra të Maitrejit. Dhe kishte vendosur, ishte pjesë e programit të tij që të shkruante një roman për historinë që kishte patur në Indi. Dhe u nxit për të nxituar në shkrimin e romanit, sepse u njoftua një konkurs letrar më i madhi në vend, në Bukuresht, ku morën pjesë 50 autor të famshëm rumun dhe të rinj, megjithëse Mircea Eliade kishte shkruar paraprakisht dy libra të tjerë. Dhe librat u paraqitën të gjitha me pseudonime, në mënyrë pra që rria mos të dinte se kujt i përkiste se cili dorëshkrim që u ishte dorëzuar, dhe e fitoi Mircea Eliade. Dhe pikërisht me këtë libër, ai arriti që të katapultoi në të njëjtën kohë në botën letrare, sepse mori aprovimin e kritikëve më të shquar rumun. Libri u shit në një kohë rekord, u ribotua brenda një kohë shumë të shkurtër disa herë, pastaj filloi të përkthehej në gjuhë të ndryshme të botës. Megjithatë, Mircea Eliade asnjëherë nuk jepte pëlqimin e tij që libri të përkthehej në gjuhën angleze, në mënyrë që të mos lexohej në indi dhe të mos arrinte tek Maitreji. Sepse ka një ngjashmëri të theksuar midis realitetit dhe librit, pra midis historisë së këtyre të dyve dhe librit. Pra, tani edhe në libër ai e përmend pasherë ditarin, vazhdimisht e përmend ditarin. Pra ka marrë ditarin dhe e ka hedhur në libër apo ka bërë ndryshime, trillime? Ajo që ndodhi është ndoshta një nga situatat më të veçanta, për mos të thënë unike, si ndodhi, sepse Mircea Eliade pra e botoi librin në vitin 1933.
Dhe në vitin 1972... Pra, a i ka shkuar në Indi në 1928-ën. Pra, brënda 5 vjetës ka ndodhur gjithçka, ka ndodhur historia, ka zhvilluar ngjarja, është ndërprer, dhunë shumë dashuria dhe është përfunduar dhe libri. Po, është botuar, madje. Po, është botuar, ka patur sukses. Dhe, ndërkohë që Mai Trei, në të vërtet nuk e dinte, nuk ishte fare në dijen të botimit të këtij libri dhe e merr vesh vetëm në vitin 1972 nga një studiues rumun tjetër që kishte shkuar në Universitetin e Kalkutës ku jepte mësim edhe vet Mai Trei. Aty e merr vesh që Mircea Eliade kishte shkruar një libër autobiografik dhe që ishte bërë kaq i famshëm në të gjithë botën. Dhe ajo vet nga ana saj merr përsipër që të bëj një libër përgjigje konsiderohet ndaj librit të Eliades, sepse mbetet sepse e pakënaqur. Nuk i pëlqyen disa gjëra tek libri i Eliades dhe ishte pikërisht përshkrimi erotik që kishte përfshirë në libër pra Eliade dhe për të cilin ajo nuk ishte dakord. Këtu jemi prapë te një përplasje këndvështrimesh, sepse unë nuk mendoj që në fakt në këtë libër është trajtuar dashuria e mishit. Jo, mua më duket shumë shpirtërore, pavarësisht detajeve. Megjithatë, prapë një indian nuk është dakord. Megjithatë, ajo kishte rezervat e veta dhe kjo është një risi padyshim në letërsi, sepse kemi dy libra të ndryshëm, të cilët shkruhen nga dy shkrimtarë të Mirfield, të cilët janë të njëjtën kohë dhe vetë protagonistët e librit. Pra kemi dy vizione të ndryshme dhe ajo që është e veçantë, unë e kam lexuar edhe librin e që ka shkruar Mai Trei në përgjigje pra të librit të Eliades, Dragos Numoare, Dashuria nuk vdes, dhe është vërtet e habitshme, mund të thuash, dhe aq edhe të intriguese, sepse është e njëjta histori me disa ndryshime nga ana Mai Treit në lidhje me thellësinë e marrëdhënies së tyre, por me një stil krejt tjetër dhe në të njëjtën kohë shumë tërheqës, shumë të veçantë. Në fakt, po mendoja tani që sigurisht që e njëjta histori është përsa kohë ata të dy janë bashkë. Kur ndërpritet dashuria, sigurisht që rrugët ndahen dhe personazhet kanë, si thua, pjesën e tyre të ndryshme. A e vazhdon Mai Trei në librin e vet? Dashuria nuk vdes, historinë pas prishjes së marrëdhënies, çfarë shkruan ajo? E përshkruan ajo veten që e merr në telefon vazhdimisht Alanin dhe ai e refuzon. Po, Mai Trei pasi e merr vesh që është botuar ky libër në 1972-sin, arrin të rregulloj një udhëtim. Bëhet fjalë për shumë vite më para dhe udhëtimet nuk ishin siç janë tani, kuptohet, nuk ishte aq e lehtë dhe organizon një takim me Eliade në Chicago, aty ku ai jetonte. Ka shkuar qëllimisht atje. Ka shkuar qëllimisht për ta. Po përpara se shkojmë atje, le të flasim dhe... për çfarë ndodhi mbas në pjesa e dytë e librit, domethënë pjesa e dytë e Eliades, po. Është ikja e tij, largimi i tij, vuajtja e madhe etj etj. Dhe telefonatet e vazhdueshme dhe të pandërprera të Mai Trei, të cilave ky nuk i përgjigjet, ky nuk pranon më që të vazhdojë lidhja. Ajo çfarë shkruan për këtë pjesë? Dhe ajo pikërisht e përmend edhe ajo në librin e saj, pra ajo shkoi në 73-shin në Chicago dhe në 1974 ndori librin. Dhe në fund të librit të saj përshkruan edhe takimin që pati me Eliade në Chicago. Ai e ka shkruar më pas, Po, e ka shkruar më pas dhe aty përshkruan edhe në takimin që ka me Eliaden, ai e shikon nuk e dinte që do shkonte, pra ishte komplet surprizë për Eliaden kjo. Ajo shkon dhe sa e shikon Eliaden në zyrën e tij në katedrën e historisë feve në Chicago, i kthen kurizin dhe ajo i thot, "Po pse nuk më shikon?" I thot, "Të paktën duhet të më shikosh. Më njeh kush jam?" Sigurisht i thot ai, "E di se kush je, se të dallova që nga hapat." I thot. Dhe si nuk më ke kthyer një përgjigje, thot. I ke lexuar letrat e mia? Po, i thot ai, kam lexuar, 2-3 reshta ishim, po të paktën një përgjigje të më thoshe, diçka, le ta mbanim këtë dashurinë tonë, qoftë edhe në këtë mënyrë distante, thjesht të ekzistonte diçka, të kisha një mesazh nga ty. Dhe Mai Trei pra guxon edhe pas kaq viteve të shpreh të vërtetën që i kishte shkruar letra, që ishte përpjekur të fliste me të dhe ai thot që po ç'të bëj unë tani? Ti ke një burr, unë kam një grua, çfarë mund të them? Duhet të kthehemi në Indi, duhet të kthehemi atje, atje ishte magjia e vendit, thot, dhe ndoshta atje mund të jem unë ai i vërteti, po kjo nuk është më e realizueshme tani. Megjithatë, ai nuk ka asnjë përgjigje sepse vendosi ti bindej
babait, të majtrejt, për të mos pasur asnjë kontakt me të bijën? Nuk besoj se ka qenë vetëm sepse kjo urdhri erdhi arsye, edhe për edhe majtrejn, po ajo nuk ajo rebeloi, ajo nuk ishte dakord. Patjetër, po un besoj që ai shkëputi jo thjesht lidhjen me majtrejn, ai shkëputi lidhjen edhe me Indin fizikisht, sepse me studime ai u mor gjatë gjithë jetës dhe realizoi botime që konsiderohen botime themel për historinë, për kulturën, për fet indiane, por unë mendoj se Eliade thjesht vazhdoi jetën e tij, ishte mjaft pragmatist dhe pra mendoj se dashuria nuk është thelbi i jetës së njeriu në fund të fundit. Ajo mund të shndrohet në një libër dhe ka më shumë vlerë për këtë gjë. Do flasim pak edhe për Mircea Eliaden. Ju folët që kur keni qenë në shkollë dhe studionit, sigurisht e keni lexuar të gjithë veprën e tij, atë letrare dhe jo letrare, sepse ka një vepër shumë të rëndësishme jo letrare. Lidhur me histori, pra duke vëmë, si tu ashtë në paralele, në krasim, historianin e fes, filozofin, sepse ai është dhe një filozofos më rëndësishëm në përmas ndërkombëtare, dhe shkrimtarin, çfarë renditje hierarkike mund të bëjmë? Mircea Eliade është padyshim një nga figurat më të spikatura ndërkombëtare dhe ajo për të cilën ai mbetet autentik, unik dhe themelues absolut është pikërisht historia e feve. Ai, le të themi, ishte ai që krijoi themelin për studimin e feve të gjitha kohrave në të gjithë botën. Të gjitha fet. Dhe, të gjitha fet. Për këtë krijoi dhe katedrën e posaçme në Universitetin e Chicagos. Dhe si të thuash, të gjithë syt ishin nga Eliade, të profesorëve, të tjerë, të gjitha atyre që ishin të interesuar për këtë disiplinë. Dhe ka bërë një punë të jashtëzakonshme, ka realizuar shumë botime, të cilat edhe sot e kësaj dite studiohen, janë përkthyer në shumë gjuhë të botës, dhe çdo kush e di rëndësinë e fesë dhe ndikimin e tyre. Pra për këtë ai është, le të themi, më i famshëm, më i njohur dhe ka marrë atributet më të mëdha. Edhe si rrughapës tek e fundit, në fund të fundit pse ai e mori këtë vendim? Pse ai ju kushtua fesë, a njohjes së feve në përgjithësi? A ka pasur India në një ndikim, apo ka qenë i lidhur me fen që në fëmiri, me fen e ti, apo pse? Si ishte si besimtar në fundë, kush ishte si besimtar? Si besimtar, ai pavarësisht se veti krishter, po ai u magjeps nga India. Dhe nga India për herë të parë u magjeps mbas studimeve të tij në Universitetin e Bukureshtit, kur shkoi në Itali për temën e diplomës, dhe filloi të lexonte aty në bibliotekë, hasi librat që ishin shkruar për Indin, historinë e saj, fete ndryshme që praktikoheshin në Indi, dhe aty u magjeps, jo vetëm nga egzotizmi i Indis, po dhe nga të gjitha ato ritualet e pafundme që realizoheshin atje. Nuk e kuptova mirë, mbasi u kthye nga India, i mori këto informacione nga librat apo jo i kishte marr paraprakisht, dhe pikërisht kur ishte në Itali, ishte i përgatitur. Pra kur ishte në Itali dhe lexoi këto librat, dhe, madje libri që e bëri të shkonte në Indi të përpiqej për të gjetur një bursë dhe të vazhdonte studimet në Universitetin e Kalkutës, ishte pikërisht një nga librat që kishte shkruar babai Maitreit, i cili ishte një filozof i shquar në Indi. Dhe arriti bëri përpjekje të rregullonte këtë bursën dhe të shkonte në Indi dhe Mircea Eliade nuk ishte thjesht një, le të themi, një vëzhgues i realitetit indian. Ai donte të depërtonte në të, donte të njësoj, donte të ishte vet indian. Madje edhe kur u takua me Maitreyin në Chicago, ai thoshte unë ndihem indian. Ai dhe i pëlqente feja e këtij vendi, yoga e këtij vendi, çdo gjë që kishte të bënte me Indin, kështu e ndjente ai vet. Dhe impulsin pra siç e thash e mori kur ishte tepër i ri. Kam lexuar që kishte miqësi me Jungun. Kishte miqësi me dhe natyrshëm me Emil Çoranin, sepse të dy rumun. Kam lexuar se letërsia e tij kishte ndikim nga Andrej Zhidi.
sigurisht ti mund të ndikosh nga një shkrimtar dhe thjesht përmes leximeve, po ndoshta kanë qenë edhe kontakte drejt për drejta, nuk e di, domethënë. Le të flasim pak për si thuaç rrethin e të njëjtëve ku ai bënte pjesë. Nga të gjithë autorët e kohës, më me ndikim, më me reputacion, ai e pati me Çoranin lidhjen më të ngushtë. A ngjaj në fakt në filozofinë e tyre se Çorani po, është po, po, i përkisnin, madje i për, madje kishin të njëjtin vizion shoqëror dhe politik, merrnin pjesë në të njëjtat organizata, morën pjesë në të njëjtën lëvizje të famshme të legionarëve, garda e hekurt. Pra kishte shumë gjëra që i bashkonin, ato u njohën basi Emil Çorani ishte në fund të studimeve të tij në Bukuresht, ndërkohë që Eliade ishte pak më i madh në moshë ai, si ai po gjithsesi i njëjti brez. Dhe të dy krijuan një miqësi të ngushtë, të dy e vlerësonin njëri tjetrin në botime të ndryshme letrare, në studime, analiza, kishte gjëra që i realizonin dhe së bashku. Dhe kjo miqësi e mirë që krijuan së bashku u cënua për pak kohë për shkak të një lidhje dashurie me një aktore nga secili prej tyre. Donin të njëjtën aktore që të dy? Në fakt ishte Mircea Eliade ai i cili kishte lidhje me aktoren e famshme e cila në të njëjtën kohë edhe shkruante poezi dhe merrte pjesë në aktivitetet letrare të kohës dhe në rrethet mondane. Mirë po, kur Mircea Eliade vendosi që të ndërpriste lidhjen me aktoren, nuk pati guximin që t'ia thoshte vetë këtë asaj, po ja kërkoi Çoranit t'ia thoshte një gjë të tillë. Pra Çorani thishte ka ndihmuar të ndahet? Po. Sepse dhe Çorani, dhe Çorani u lidh vetë pasaj me këtë aktore. Po mirë pas ka bërë, po nuk e përfituroja dot Çoranin që mund të ishte njëri që të krijonte marrëdhënie, sepse gjithmonë e kisha menduar si një vetmitar të shpallur, domethënë që nuk e pranonte tjetrin, po shumë rezervuar, megjithatë kjo është u bë një publicitet i jashtëzakonshëm në Rumaninë në ato kohë, gazetat shkruanin pafund, sepse ky ishte momenti kur të dy këta miqtë që i njihnin të gjithësi të tillë u bën rival dhe njëri botonte në një gazetë duke kritikuar Eliaden, pasaj Eliade jepte një artikull tjetër në përgjigje Çoranit. Megjithatë, edhe Çorani u nda nga aktoria përkatëse, iku jashtëtetit dhe pra të dy, Çorani në Paris, ndërsa Eliade më vonë në Shtetet e Bashkuara dhe ata e rikuperuan këtë lidhje dhe vazhduan që të kishin kontribut të jashtëzakonshëm për të gjithë ata që ishin në mërgim. Pra, sa herë munte, Eliade vinte në Paris dhe përpiqeshin që të mobilizonin të gjithë njerëzit, elitën e kohës, që të luftonte kundër regjimit komunist që ishte vendosur në Rumani, ishin kundër ti dhe bën çështë mundur që të jepnin kontributin e tyre nëpërmjet të gjitha lëvizjeve dhe botimeve të ndryshme që realizuan. Pra, më shpjeguat përmes kësaj që ata ose Eliade tek e fundit, duke lënë më njëan Çoranin, u largua për arsye politike, ishte komunizmi, ishte diktatura që e imponoi largimin dhe për shkak të diktaturës ai nuk u kthye dot më në vendin e tij? Shumë e drejtë, po. Pra, sapo Mircea Eliade sapo vuri re që komunizmi do të instalohej bindshëm në Rumani, atëherë le të thuash gjeti mundësi nëpërmjet një të njohurit të tij të shkonte në Paris fillimisht, të përfshihej në jetën akademike të Parisit dhe më tej, duke qenë se gjeti dhe ishte gjithmonë në kërkim të mundësive të tjera, udhtoi për në Shtetet e Bashkuara, ndenjë aty në disa qytete, derisa më në fund vendosi të shkonte në Chicago, ku ishte profesor deri në fund të jetës tij. Dhe gjatë kësaj kohe që ai ishte në mërgim, sistemi vet, pra vet Ceaușescu, angazhoi njerëz të caktuar që da bindnin Mircea Eliaden të kthehej në vend. Dhe pati disa momente kur Eliade u tundua për të kthyer, mirë po mjaft miq të mirë e këshilluan të mos e bënte këtë, sepse mund të bëhej prej sigurimit dhe të përfundonte në burg e të tjera si këto. Manila, ky është një nga librat që ju keni përkthyer, sepse në fakt ju keni përkthyer autor të ndryshëm dhe të shumtë.
Disa javë më parë, unë kam bërë një bibliotek me Tatjana Cëbulak, një shkrimtare moldave, që ju e kishit përkthyer, por po mendoja që për të përkthyer Cëbulakun, në një farë mënyre mjafton një njohje e mirë e gjuhës, sepse ajo është thellësisht psikologjike dhe psikologjia është gjithmonë e njëjta dhe nuk ka nevojë për kërkime. Nëse të përkthesh më i trein, po mendoj që duhet dhe një proces kërkimor tek e fundit për të njohur terrenin mbi cilin vendosin këmbët personazhet. Pra Indin, që është kaq larg, kaq e panjohur, kaq egzotike. Si ka qenë procesi juaj i përkthimit? Procesi i përkthimit për këtë libër ishte një proces që më bënte të her pas here të hiqja dorë nga çdo përkthim tjetër që kisha në dorë, sepse jo me zi prisja, me zi prisja që t'i kushtoja sa më shumë kohë maj trejt. Pra, ishte një histori të cilën e dija, një autor që kishte pasur buj pikërisht me këtë libër, pavarësisht sukseseve të tjera që do të kishte më vonë. Dhe pa dyshim që gjatë periudhës që përktheja librin, dhe pavarësisht gjithë njohjeve që kisha deri në atë kohë për Indin, fillova të lexoja akoma më shumë për kulturën e vendit, çfarë ndodhte në ato vite në atë vend, cili ishte mentaliteti dhe si të thuash të futesha akoma të udhëtoja dhe unë ato viset e largëta të Indis, me natyrën aq të veçantë, me xhunglën, me shiun, me lagështirën, pra të dija sa më shumë për të gjitha këto fenomene të natyrës që ndodhin në Indi dhe të cilat Eliade i ka cekur kaq bukur dhe me delikatesë në libër. Pra, doja si gjithmonë të japësh maksimumin në një përkthim, po në mënyrë të veçantë doja që të mos më shpëtonte asnjë detaj. Dhe besoj se ja kam arritur. Ja keni arritur, po gjithsesi ka qenë një proces i këndshëm informativ për zbulimin e një bote. Për të bërë prapë një paralele me Tatjana Cëbulakun, kur përkthen një shkrimtare bashkohore, është mundësia e komunikimit, pra për çdo pikpyetje. Ajo mund të telefonohet edhe zgjidhet, pra përgjigja vjen për një fjalë caktuar, për një skenë caktuar. Me një shkrimtar që nuk jeton, kjo është e pamundur, por nganjëherë të ndihmojnë studimet apo kritika, çfarë ka thënë, çfarë ka thuar. A keni pasur probleme teksa a keni ndier ndonjëherë në një moment të caktuar nevojën për të folur me shkrimtarin, për të folur ndoshta me kritikën, me kritikët, me studiusit? Patjetër që secili prej përkthyesve besoj se bën atë përpjekjen e tij që nëse ka një paqartësi, nëse do të bëj përpjekjet për t'i saktësuar gjërat dhe situatat. Në fakt, përpara se të merrej miratimi i copyrightit për këtë libër, të cilin e ka Sorin Aleksandrescu, nipi i Eliades. Nipi çdo thot. Ai djali i motrës. Djali i motrës. Ai është nga profesorët më të shquar gjithashtu në Rumani, është rreth 87 vjeç. Tani është profesor në Universitetin e Bukureshtit, ka qenë për 30 vite dhe gjithashtu në Universitetin e Amsterdamit, dhe ai kërkoi të njihej patjetër, të komunikonte me përkthyesen e librit përpara se të jepte miratimin e tij. Dhe un i shkrova, i bëra një prezantim, një ekspoze dhe ai u impresionuar shumë që un dija kaq mirë dhe kaq shumë për historinë e Eliades dhe që kisha studiuar kaq thellë veprën e tij dhe gjithashtu më tha që un jam një studues gjithashtu shumë i thellë i veprës tij, e jap vet Eliaden në fakultet. Kështu që për çdo gjë, çdo paqartësi, patjetër mund të më thuash, mund të më shkruash dhe ai madje në një nga botimet e My Trade ka realizuar parathënien dhe një analist të thellë të veprës. Mirë po, gjatë kohës pasaj nuk besoj se pata ndonjë vështirësi për të kuptuar. Thjesht bërë ato studimet e mia të theluara për të qenë unë bindur dhe e sigurt se ishte ajo gjë në libër, ajo që duhej transmetuar. Është momenti i leximit të My Trade. Këtë libër do propozoj sot. Manila, ishe kënaqësi që u pata në bibliotekë? Shumë kënaqësi për mua, Arta, ju falenderoj shumë. Dhe dashur miq, ishim me Manila Soton, folëm për librin My Trade dhe autorin Mircea Eliade. Unë ju falenderoj që na ndoqët bashkë. Do shihemi sërish pas një jave, deri atëherë. Mirpafshim.